Atëherë jemi kthyer në studio dhe thash se me ne sonte është një protagonist mjaft i veçantë që i ka dhënë mjaft shumë basketbollit të Kosovës, kurse aktualisht është duke punuar shumë larg Kosovës, përkatësisht në klubin e Arabisë Saudite Al Hilal Riyad. Fjala është për Arben Krasniqin, trajnerin më të trofeshëm të basketbollit tonë. Zoti Krasniqi, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën, edhe mas pari kisha pas dëshirë mi ju falemnderu që më keni ftu në këtë studio, sepse me radio televizionin ishte një më lidhen shumë kujtimet mira, so kom qenë treneri Sigall Prishtinës, ku ju keni qenë sponsor medial, dhe me të vërtet këtu ndihem si në shtëpinë time. Faleminderit shumë për këtë fjalë, zoti Krasniqi, keni ardhur në pushim dhe para se të flasim për pjesën tuaj, për punën që po e bënë në Arabinë Saudite, një lloj vlerësimi të shkurt për këto 10 ditë sa janë në Kosovë ke pas rastin të shohësh ndeshjet e Ballkan Ligës. Do ta nisim nga basketbolli i Kosovës, përkatësisht nga ballafaqimet e PE-s dhe Sigall Prishtinës në Ballkan Ligë, për të dalur më pas për të folur për pjesën ku ti je duke punuar në Arabinë Saudite. Çfarë vlerësimi mund të jap për dy ndeshjet e PE-s dhe Sigall Prishtinës, në të cilat të dyja këto klube psuan humbje? Po, drejt më u thon këto ndeshjet edhe nuk i kam përcjell atë shumë, pasi që këtu kam marrë ta kaloj kohën me familjen time. Mirë po, sa jam duke parë këtë Ballkan Ligën, mendoj që basketbolli i Kosovës është kapson një rënje të madhe, edhe çaj rënje ka më reflektu në momenti që ne pranohemi në FIBA. Pasi që ne kemi shumë pak lojtar vendor, kemi shumë pak trener vendor të cilët janë duke u thequr ekipet e Superligës të Kosovës, dhe mendoj që Ballkan Liga do të kishte qenë mirë nëse lojtar tonë do të kishin minutazh më të madh. Do të kishin minutazh më të madh, do të kishin prezantu Kosovën edhe do të kishin fitu përvojën për nivele më të mira dhe më të nalta nëse pranohemi në FIBA. Gjë që sipas informacioneve që unë i kam, mund të ndodhë shumë shpejt. Mirë po, këto është ka ndodhë një gjë shumë alarmante, si të themi, pasi që ne kemi shumë talent, ne kemi shumë mundësi për me punu me lojtarë të ri edhe me zhvillu lojtarë të ri edhe me kryu lojtarë të ri, po klubet të cilat në vërtet ata njerëz që i menaxhojnë klubet më të mira të Kosovës nuk e kanë pa të arsyeshme që të punojnë me gjenerata të reja, të investojnë në gjenerata të reja, dhe ky fundi i kësaj është që ne kemi më shumë lojtarë të huaj të cilët e kanë fjalën kryesore në për ekipet tona. Ne kemi rastin me shumë lojtarë të Kosovës të cilët luajnë në për ligat mira evropiane. Dhe mirë po, që nuk janë të lojtarë që kanë dalë nga Kosova, po flasim që nuk janë pjekur si basketbolist. Janë lojtarë në kategoritë e reja, po. Janë lojtarë që kanë dalë nga Kosova, do me thonë, mirë po kanë shku shumë tri. Po, shumë tri, po këtu zhvillimi i lojtarit nuk është investu në zhvillimin e lojtarit tri. Kështu që ne kemi tash problem edhe me lojtarët vendor, kemi problem edhe me trenerët vendor, kemi problem edhe me udhëhecit e klubeve, kemi problem edhe me udhëhecit në federatë basketbolit, sepse kemi shumë njerëz që nuk kanë luajt basketbol, nuk janë marrë me basketbol, edhe në fund e pranojnë, thojnë, ne nuk jemi të ekspertat basketbolit, e në fund i japim vlerësimet, a ka trenera, a s'ka trenera, a ka lojtar, a s'ka lojtar. Mirë, përgjithsisht, nga kjo që thatë,
mund të kuptojmë se gjendja nuk është optimale dhe nuk është në basë në nivelin e dëshirueshëm në basketbolin e Kosovës, por t'ikim tash në Arabin Saudite, je pjesë e klubit Al Riyadh. A mund t'a flasësh pak më shumë cili është nivelli i basketbolit në këtë shtetë përkatësisht në klubin ku ti tashmë po e ushtron zejën të ndesit disa muaj? Po, ne edhe ma herët kom posë ofirta që të përnaj... Po, pikrështë po në kryeshe me Sigar Prishtino atë fatin tim, si të themi, edhe shikoj se ku jam edhe të kjam si trener i basketbolit. Ka ardhë oferta prej një klubit i cili është shoqëni sportive, edhe është një ndër shoqënit sportive më të mira në lindjen e mesme. Al Hilali, do me thonë, është klub në Arabinë Saudite, në përmes një menagjerit me cilin kom punu në më herët. Kom shkuat jenë fillim të nëtorit dhe tani gati janë tre mujë që jam atje. Kom marrë këtu për pushim. Niveli nuk është nivel aq i kënaqëm. Si themi, mirë po dalën shumë organizimi edhe kushtet financiore të cilat i ofrojnë... Se dhe pjesa infrastrukturore nuk dyshoj se është nivel shumë atë. Edhe ajo pjesë, dhe me thonë, ne i kemi kushtet shumë të mira për një punë optimale. Mirë, pa dashur të të mundaj si një loj ekspert i basketbolit të Arabi Saudite, por duke qenë se janë gjitha këto që thatë kushtet optimale, infrastrukturore dhe financiare, pse nivelli sportiv në atë shtetë përkatësisht në klubet e Arabi Saudite nuk është shumë më i lartë se të ne, tazëm? Po, përshqyqani, ata njerëz atje e kanë atë kushtet ekonomike i kanë shumë të mira edhe në një mënyrë... Si rekreacion, se sa si profesion. Në një mënyrë nuk mund është mi kurzu ata që të miren atë shumë profesionalisht me basketbol, pasi që, do me thonë, kanë edhe burime tjera financiore, cilat janë shumë matë mdoja se sa në vendet e rajonit apo në basketbol. Kështu që liga është e përbome për 10 skuadrave, gjithdo skuadri ka 2 lojtarë të huj, Amerikanë. Dhe të kjo është maksimum i lojtarëve të huj që rejonë ligë? Po, maksimum i lojtarëve të huj. Zakonisht, këta 2 lojtarë të huj janë lojtarë shumë kualitativ, janë lojtarë cilë... Paguen mirë. Paguen mirë, janë lojtarë cilë kanë lujtë në për ligat më të fortat Evropës, në ligën më të fort botës NBA, dhe kemi lojtarë vendorë, cilët nuk kanë mundësi për shkak të angazhimeve tyne të marrin, të punojnë dyherë në ditë, mirë po vinë vetëm në servitin e mbrëmjes, dhe ashtu e kanë ligën të organizume shumë mirë, me sponsor shumë të mirë, dhe ata janë në atë vlugën e punës, si të themi, dhe ata janë të interesum që ta qojnë sportin e basketbolit për para. Mirë, aktualisht, klubi juaj Al Hilal është në pozitën e 6 në tabelë nga 10 skuadra sa ka liga, e në zhvilluar 9 ndeshje, bilanci është 4-5. Realisht, qëfar pret nga pjesa e 2 e sezonit me klubin të ndë? A keni ambicje për të vazhduar më tutje? Sepse vendi 4 dhe i 5 kanë vetëm nga 2 fitore më shumë se ju. Që do të vendi 4 është letë, ja retë shumë. Po, unë ko marrë pak ma vonë, do me thonë... Po, në më tonë, pas fillimit. Ne, si cak klubi, si cak e ka që t'him në top 6, do me thonë, ajo është e arritshme, është e mundshme, dhe do të mundohemi që të mrim në top 6, dhe pastaj të mundohemi që në playoff të bëjmë diç më shumë, po ashtu kemi pas 2 lojtarë Amerikanë, cilë nuk i kom zjedhun, dhe tani do t'indrojmë ata dy lojtarët Amerikanë. Njëri do t'jetë lojtarit cilin Sigal Prishtina e ka angazhu Desmond Farmer, mirë po e ka hjekë, kom dosh me morë ato para ofrën një muaj.
Ato edhe besoj që do ta marrë një qendër, ndoshta nga rajoni, dhe me thonë Serbia, Kroacia, apo Slovenia, apo dhe një Amerikanë. Dhe duke ditë që gjatë kohës a ke punuar në Sigar Prishtin, një për karakteristikave tua ka qenë pikrësht për zgjedhja jashtë zakonisht e mirë e lojtarve Amerikanë, do të tëtë se do të ngritë të nivelli i lojës dhe në Hilal pas ndërimit të lojtarve të huaj? Po, ne po shpresojmë, unë e kom dëshirë që të mëri sukses me skuadrës, të përse është edhe në interes timin, edhe në interes klubit që të mëri sukses. Ky klub ka një traditë madhe mirë, po fatkeqësisht në basketbol prej vitit 1998, atë herën e fundit, ata kanë qenë kampion 1998, do me thonë, kanë kalu 17 vite, edhe është një brend, do me thonë, për Azi, për Arabi Saudite është brend, Al Hilali është brend, si që është Barcelona në Spanjë, apo Bayern në Gjermani, kështu që ata kanë dëshirë, edhe kanë vullnet që të mundohemi, që të mërim sukses edhe të kemi mundësi që të dalim edhe në të garat kampionatin aziatik më vonë. Zoti Krasniqi që thatë që kushtet janë njërë zakonisht mira, a nënkupton kjo se nëse arrien qëllimet sportive, bashkëpunimi juaj me Al Hilalin mund të zgjasë edhe pas pjesës dytë sezonit përkatësisht në kampionatin e ardhshëm? Për shqyqani, unë do të shkoj atje për 3-4 ditë, do me thonë... Do të njësë shpëratje, pa? Do të njësëm, edhe atje do të fillojmë përgatitjet për pjesën e dytë të kampionatit. Edhe pse ne kemi, ashtu si temi rekord negativ, 4 fitore, 5 humbje, drejtori Al Hilalit është një legjendë basketbolit atje, a i ka përcjellë stërvitjet, do me thonë, cilat unë i kom bo, përgatitjet cilat unë i kom bo, dhe për të mos qenë modest, janë të knaqur me ty? Janë të knaqur, kështu që unë e kom kontratën deri në maj, mundët me ndodhë mas një muhi më këthy, mirë po... Jo, po flasëm nëse arrinë rezultatet sportive që para shikoni. Po, mundët me ndodhë që kemi edhe bashkëpunim më të gjatë, se sa jemi marrë vesh. Mirë, e di që trenerët, sidomos trenerët e kanë fështirë të parashikojnë të ardhme në tyre, por nëse nuk vazhdohet bashkëpunimi me Al Hilalin pas muajt maj, a egzistojnë mundësit që ta shojmë sërish Arben Krasniqin basketbolin e Kosovës? Shqyqani, unë kom pas oferta non-stop për me udheq ekipet Superligës Kosovës, edhe... Nuk mui me thonë që nuk këthejna, apo nuk do të punaj, apo do të punaj, mirë po... Do tjetë opcioni fundit në basë e Superliga jonë? Për mendimin të më do tjetë opcioni fundit, sepse me të vërtit jom ka shonë një... Nuk jom shumë optimist për nivelin e lojtarve, lojnave dhe për... nivelin e basketbolit Kosovës. Jo, bashkë me lojtarë të huje, me trenera të huje, po a i brumë i jënë, është shumë, menoj që është situata shumë alarmante, edhe menoj që duhet me pas ndrime rëndësore, edhe në qasjen e zhvillimit klubeve, sepse thash ma herët një ne i kemi dyrë të hapun atash me siguri që do të pranohemi shpejt në FIBA edhe do tjetë me të vërtet shumë kesë nëse ne marim pjesë me reprezentacione të reja edhe nuk do të mujmë kualifikohemi asë në divizionin B, lërëma në divizionin A. Mirë, pavarësisht situatës aktuale në basketbolin e Kosovës, besoj se ke nostalgji si do mos për kohën kur dominoje plotësisht me Sigar Prishtinën. Po, ajo ka qenë një periudhe bukur, mirë po shpesh trenert, këta trenert e mdhaj, thojnë me në fjallën emocione, nuk ka materje ushqyse. Kështu që sa kom qenë me Sigar Prishtinën, kom qenë edhe trener emocional. Do me thonë, e kom dash klubin edhe
kom bo shumë sakrifica për me mri klubi suksese. Kështu që tani njeri ma shumë duhet mu... Thënë më ndryshe, ke gjikuar me zemrë më shumë se me mendje. Po, tash duhet ma shumë më kujdes, po, për familje, për fëmijët, edhe do me thonë me këshyre dhe atë aspektin materiale. Në atë aspektin materiale, Arabia Saudite është një oazë. Po. Besoj që po, pra ndaj të uroj shumë suksese me klubin Al Riyadh dhe të falenderoj shumë që ishëm i safirin në sonte. Falenderit shumë. Shumë suksese në pjesën pranverore të garave. Falenderit shumë. Shikues në ruani, do të kthehemi sërish të flasim për basketbol, do të ndjekim rezultatet dhe tabelat e xhiros 16 të ETC Superligës për të parë edhe dy kronika dhe për të vazhduar më pas me bisedën tjetër në studio. Në fakt, rezultatet janë të xhiros 15 dhe janë këtu Peja Besa 97-58, Ylli Bashkimi 80-73, Vllaznimi Sigal Prishtina 61-103 dhe Kastrioti Trepça në ndeshjen që përfundoi para më pak se një ore, 75-91. Në tabelë, vazhdon të kryesoj Sigal Prishtina me 29 pikë, sa ka edhe Peja që është dyta. Bashkimi pavarësisht humbjes mbetet në pozitën e tretë, Trepça është e katërta. Golden Eagle Ylli është i pesti, Vllaznimi në pozitën e gjashtë ka 20 pikë, kurse në dy pozitat e fundit, ashtu se që ishin edhe në pjesën vjeshtore të garave janë Besa dhe Kastrioti. E tek tash kemi arritur të xhiroja 16, çiftet e së cilës janë Kosova e Re Bashkimi Besa, Sigal Prishtina Peja, Trepça Vllaznimi dhe Golden Eagle Ylli kundër Kastriotit. Këto ndeshje do të zhvillohen në mesjavë. Atëherë pamë rezultatet e xhiros hapset e edicionit pranverorë, përkatësisht xhiros e 16 të ETC Superligës së Kosovës në basketbol, dhe para se të ndjekim kronikat nga dy ballafaqimet më interesante të kësaj xhiroje, do të vazhdojmë bisedën në studio me dy mysafir të radhës. Me ne është Veton Kajtazi, ish basketbollist i klubit Prishtina. Përshëndetje zoti Kajtazi. Dhe sekretari i Federatës së Basketbollit të Kosovës, Lart Hoxha. Përshëndetje zoti Hoxha. Zoti Kajtazi, po e fillojmë me ju bisedën, nisi pjesa pranverore e garave, Sigal Prishtina e Peja vazhduan atë dominimin aty ku e këshin lënë faktikisht në basketbolin e Kosovës. Realisht, cila është gjendja aktuale në basketbolin tonë përkatësisht në ETC Superligë? Që disa sezonave, sezona e katërt ku dy ekipe janë binë shumë matë avansume, matë mira, Sigal Prishtina dhe Peja, por si vjet është një qasit cila mu së më pëlqen, prapë do të lunë, do rolin kryesor edhe Prishtina dhe Peja, edhe në kampionatin nashta edhe do të takohen edhe në Ligën Balkanike, në një grupë njëjtë, por vetëm qaj elementi prezencës lojtarëve vendorë mu më brengosë se për momentin Sigal Prishtina ka me Edmund Hazemin edhe Mazrekun si dy lojtar vendor, të dy të jonë edhe ka fundi karierës, edhe është një breng jo vetëm për Sigal Prishtina, po parim ishë për basketbolin Kosovar, dhe njëta gjë është edhe të Peja. Edhe në atë drejtim sigurisht duhet edhe federata, duhet edhe klubet, me gjithë mënyrën si të përtrijet, si të gjenë lojtar të ri, të punohet me lojtar të ri, e posaçisht, kur dihet fakti, sa i di une që mbrenda këti vitit egzistojnë shansat mëja të pranohemi një FIBA. Është një brengë jemja si basketbol dashës, cila mdoke që është brenga e se cilit basketbol dashës në Kosovë. Lartë, kisha para shikuar të flasim edhe për numërin e lojtarëve të huaj që kemi në liga aktualisht, skuadrat kanë të drejta aktivizojnë, të kenë 12 që 4 lojtarë të huaj, 3 për cilve janë në parket. Mirë po, zoti Kajtazi, hapi shumë herët këtë temë, a janë shumë 4 basketbolistë të huaj në një skuadrë kosovare, a e kufizon shumë kjo numërin e lojtarëve vendorë? Si ndikon kjo? Ne kemi pas kërkesa që ti kemi nga 8 huaj, kështu që 4 është... E të Superligë? Po, 4 është optimum, disa klubeve. Ideja është kjo, ne nuk kemi nevoj të zbulojmë diçka që nuk është zbulu. Nëse i shmet civilizimi që ne shqiptarë të zbulonim diçka, pun do t'i këshim pas shumë ma keqë në botë. Numri i të huajve është refleksion i një gjendje reale edhe ekonomike,
edhe të basketbolit në përgjithësi në rajon. Çka dua të them me këtë? Shumica klubeve që insistojnë që të kemi 4 huaj minimum, insistojnë në bazë të një llogarie matematikore. Ma lirë ju kushtojnë lojtarë të huaj, se sa lojtarë të vendorë. Situata është sjell, për të mos përdorë në ajtë term ma të rëndë, deri në atë stad ku lojtarë vendorë kemi shumë pak, i kemi 3-4 mas shumëti, që mund të luajnë në mënyrë cilësore, edhe çmimi i tyre është rrjedhimisht shumë i lartë. Klubet, për shkak të situatës ekonomike, nuk mund të apërballojnë këtë punë, nikosisht, nuk është se kanë tregu shumë shenja të vetëdijësimit ose të ndryshimit politikave dhe të fokusimit në lojtarë vendorë ma shumë. Çka ka sjell kjo? Ka sjell nevojë për lojtarë të huaj edhe të lirë. Edhe në besoni shumica për lojtarëve tuaj që janë në ligë, luajnë për maks 1.000 dolar, edhe më pak, edhe plus ushqimi dhe fjetja dhe kushtojnë ma lirë se sa lojtarë cilësor vendorë shumë. Që në kuptonë se në lojtarë cilësor vendorë, duke hequr shpenzimet e fjetjes dhe ushqimit, të kërkon minimalisht 1.500 euro. Po flasim për 4-5-6 lojtarë të mirë vendorë që i marrin ato dhe plotësisht i meritojnë, që se kom problem. Problem është kjo që e përmendim me shumë të drejtë vetonit që kemi shumë pak lojtarë të mirë vendorë. Tash, ajo, realisht, pytja që është rove në fillim i ka dy pytje brenda, i ka situata në ETC Super League edhe situata në basketbolin e Kosovës janë dy gjëra që duhet bërë dalim të qartë. Nëse flasim për ETC Super League, për mua, personalisht, është mbase normale që të kemi dy ekipe që dominojnë. Eventualisht, kë mundur të kemi tri nëse Trepsha do të ishte me sol, edhe duke funksionuar plotësisht, mendoj që ky menaxhment i Trepshës meriton jo të lavdrohet, por meriton që të merr konsideratën më të lartë nga të gjithë dhe shpresoj që e kanë spakun qytetin e tyre, për shkak se pothuajse të gjitha klubet tjera sporteve në palestër në Mitrovicë janë shu. Edhe vetëm menaxhmenti i Trepshës me punë të hatashme dhe me vetmohim të madh po e mban gjallë klubin pa palestër që është. Nuk din qytetet tjera a kishin arrit një gjë të tillë. Mirë, po çka po them? Është normale për shkak se shteti nuk prodhon as basketbollistë dhe s'ka as potencial ekonomik, edhe as kompani të forta sot i përkrojnë 6 klube të forta. Kështu që në Super League nuk është problem që i kemi 2 që shkputen, edhe eventualisht një i tretit që mund të vijë pas çdo dytin tretin sezon. Madje mendoj që kjo është normale sepse Zvezda Partizani dominojnë Serbi, Olimpia çdo dytin tretin vit, Krka, CD Vita tash me Cibonën, Igokea, MZT-ja, çdo vit dominon i dytë i tretë, domethënë është standard, mos ta zgjas. Mirë, po situata në basketbol, nëse flasim, kjo është pak më shqetësuese. Nëse kapëm vetëm për segmentin e lojtarëve vendor, me që jam i sigurt që ke pyetje edhe për segmente të tjera, po them kështu, ajo që prej që ka ardhur ky bord i federatës, ka mundur të bëj duke e parë është konstatoj që situata është emergjente. Edhe për këtë punë nuk është dashur studim kvantitativ. Të shihet sa lojtarë dalin prej shkollave, sa hyn Super League prej ligës parë, sa janë tri, për shkak se një pasqyrë thjesht e sheh. Ajo që ne kemi bërë është që si vjet e kemi bërë të obligueshme që lojtarët në 20 vjeç luajnë 10 minuta. Edhe kjo ngritet kjo minutazh vitin e arsh në 20. Vitin e arsh është 20, pastaj shkon 30, pastaj shkon 40 minuta, domethënë rritje eksponenciale. Ajo që po e marr nga feedbacku prej trajnerëve është që i kemi shpëtu karrierat e disa 95-shave. Thon Leonard Meka i ka 10 minuta të obligueshme, Samir Zekiçi ajo. Po sa është bën i lojtarit të ketë 10 minuta kushtimisht thënë të pameritueshme brenda ekipit vet. Po ato 10 minuta nuk do të kishte pas fare, edhe ne kemi. Po nëse nuk i meriton Bajram, nëse nuk i meriton është shumë relative në këtë ligë. Po flasim nëse janë të obligueshme, nën kuptohet në farë forme se mund të jenë të pamerituara. Sepse trajneri i klubit përkatësisht është i obliguar. Po situata emergjente kërkon hapa emergjent. Kjo është diçka që na nuk e kemi zbuluar, pra po them, është një model cilin e kanë marrë, e kemi marrë për shteteve tjera, shtete të cilat kanë shpëtuar gjenerata të tëra të lojtarëve në këtë mënyrë. Edhe unë nuk pres që edhe po e përfundoj këtë pjesën hyrëse që të jenë 95-shat që përfitojnë prej kësaj rregulli. Unë pres që të jenë 99-shat që do ta kenë njëri 40 minuta të garantuara në parket pas 4 vitesh kur të vinë. Edhe realisht është menduar për një stat shumë më afatgjatë dhe ne po presim që nëse do të kemi diçka reale të prekshme në kuptimin e lojtarëve vendor cilësor do të jetë 2020-a. Nuk mund të jetë nuk ka situatë për asoj që i thonë quick fix. Nuk mund të mos puna për 10 vjet ose më shumë që me një hipotezë të kthehet për të mbarë. Do t'i kajtazi ka filluar në vitin 99 dhe ka vazhduar 2000, 2001, 2003, basketbolli ka qenë në kulm. Shikueshmëria është zakonisht e lartë, investimet të mëdha dhe 10 vjet më pas, në vend se të kemi një gjeneratë
pothuajse të tërë basketbollistëve vendor që kanë gjetur inspirim tek ata që kanë qenë atëherë, ne tash kemi problem se nuk kemi lojtar të ri që nuk janë krijuar, do të thotë ka munguar puna me gjenerata të reja të lojtarëve. Pse është një problem i tillë? Kush është fajtori kryesor për problemin e tillë? Kuptomi, unë ç'kjo ideja unë peshoj shumë njerëz përkrahin ndjen pa lojtar të huaj. Në këtë sistem globalizimit përgjithësi dhe sporti hin, është e paevitueshme. Mos u mashtroni me ato na muim gjermani një ligë në Evropë. E si da luan me lojtarëve. Jo, më fal se po ndërpres, por kështu ideja tuaj pa lojtarë të huaj, por të kemi vendor pak më kualitativ. Po enta është aty, domethënë, unë e pi kuptoj klubet. Klubet i kanë problemet e veta. Për memri buxhetin e vet. Ajo duhet me pas sukses. S'mundet një peja Prishtinë me zonë vendin e katërt në ligën Kosovës e me morë buxhetin 300 euro. Ajo duhet me pas sukses. Fatkeqësia për mu është se 2004-2010 basketbolli kosovar ka pas shumë më shumë lojtar vendor edhe të mirë. Posaçërisht klubi ku kom qenë në Sigal Prishtinë. Po fatkeqësisht në momentin që 4 vjet na nuk kem asnjë lojtar të ri. Do me thonë është mungesa punës në përkluve. Qa imperativi i suksesit, cilën unë e kuptoj dhe e di shka është, nuk do me thonë se ti së mund është me dapë i bugjetit një sot, një shumë, me cilën kime punu me tri. Të kuptojmë edhe një sen, në këtë treg, universal, se cili lojtar pak ma i mirë, nuk do tjetë këtu. Është rjetë ashtë të dëbërdo. Na kënë plot lojtarë në Ljubljan, në Efes, në NCAA, në Amerikë. Do më thonë, dikush vjene ta merë. Po parimisht është mirë me pas bazën tonë. Unë e pesho një qendër si që është Peja, nuk ka. Prishtina nuk ka. Vetëm ja Mitrovicë. Që deri diku ne ka lojtarë të vetë. Edhe po mendoj se në Tarmën, që ajo strukture lojtarëve të Mitrovicit në ashta, edhe primatin ka me bartë Mitrovicë. Kur të vajtë vjenë shprejë më shumë... Se kanë bazën lojtarëve të vetë. Na të na, Prishtinë të spesho. Dhe duhet, Learti tha, deri në 2020 me kush që i puno, që është duhet edhe profesionalisht, se kur farë garanse s'ki... Sizë me ata konë neve, si federal. Kur farë garanse s'ki ti 2020 që i kime pasë. Po, nëse puno që si duhet, nëse punohet me gjenerata, do me thonë, 2004-shri, më thonë gjeneratat, tek me punë, me përkushtim, është një parakusht mas 4-5 vjetë me pas një gjenerat kadetve juniorve. Që mund të filloj të ngritët? Fatkesisht, na pibojmë hapat e para, edhe mas 2000 nishit, gjitho këto faza që i këne kalu, është dështim i klubeve. Federata si organizata ajo mundet me njërë imperative dhe qka me bo, po ato janë hapat e vogla. Qka me bo me shti dy lojtarë, që thash, që po thot Learti, kur s'kom dy lojtarë. Ideja është për vitën e radhë s'ka poshtë. Atë list me pas në ekip, konkurencë. Mirë po, në për vetë klube, si mund të ndryshohet një gjendje e tilë? Qfar qasje duhet në për klube për të ndryshuar kjo situatë? Që për shumë që thash... Sëpse keni përvojt gjatë menajimin e klubeve? Po, që ajo gjenerat me Vlazit Rugova, me Arjan Malicin, cilë në Amerikë, me Fari Brejcen, me një tërë serë lojtarë, Edhe më të azemin, kretë jonë lojtarë të Kosovës. Edhe cilësorë në Suazat që ka dominuar në periodën 2006-2012. Po, edhe në bazë që asaj gjeneratër, Prishtinëve ka pas dhe titull. Normalisht plus lojtar të huaj, ose shumë kolaj mi mush... Që në disa edicioni janë aktivizu vetëm fund, vetëm për play-off. Jo, po është shumë kolaj mi morë 3 lojtar, kër e kiti bazën e shnosh, edhe mungon një peshe, një play, kështu është prej zeros. Komplet ekipa që tash, që kjo pejet, që kjo Sigal Prishtinës, kryet sezona. Unë e spesho kush kam në metë. Ndrot tërsisht? Jo, ndrot. Edhe më nëzemi, edhe Mazreku për jesin, edhe s'ka. Prej 12-10 ndronë, 8-9 ndronë. Në atë kuptim, do me thonë, kërkohet një ndrim radikal. Punën e klubeve, edhe afatgjatë që është e keqja se shumica mendojnë brenda një sezone, dy sezone bojnë ljotarë, jo nuk bojnë ljotarë. Puna afatgjatë, edhe me ekspertë. Na në Prishtini kena ekspertët.
kena njerëz që mujnë me ndihmu, mujnë me na drejtim, duhet edhe mjete, mos harroni. Kush gjë sot s'ka pa buxhet. Edhe në tarmën, unë e papres, e bare me pa pen. A lartë që po thotë është normal që danë dy klube, kush qaj, fati me pas 5 klube. Sezona 2004-2005, Prishtina, Hubken, bashkimit, Hubken, Gjakov. 3-4 janë konë. Edhe e maj men, gjiroja me 4 loj direkt transmitu me në televizion, në televizionat e ndryshme, me shikush me rin e 3.000 vetëve. Do më thëmë, kvalitet ato që ka Spania sot, a Turqia sot, kur shqaj fati me mëri që ato, po për me mëri që atë stad, neve në avion edhe, a, minimum 6 vjetë, 7 vjetë punën për kushtimit me lojtarë vendorë. Me lojtarë vendorë. Lartë e the që është normale të ndohen dy ekipe. Është e kuptueshme që dy ekipe të jenë nivelin më të lartë në rajon. Është normale që dy ekipe të jenë nivelin më të lartë, por është normale që brenda ligës të jenë dy ekipe ndesha ndërmjet cilave përfundon me 78 pikë diferencë? Kjo është pjesa shqetësuese, domethënë kur po them normale, po mendoj ka ndodhur në rajon, edhe ne nuk mund të jemi për jashtim në rajon, edhe pse shumë kush tenton të na prezantojë si sui generis për gjithçka. Po mirë, mund të jemi për jashtim në rajon. Dy ekipe brenda një ligë, dallimi 80 pikë në kualitet, kjo është pikërisht mungesa vendorëve. Për shkak se një ekip që është i shtati i tetin tabelë ose hyn prej ligës parë, të merremi vesh liga parë është plotësisht amatore. Domethënë, problemi i madh me ligën e parë është që në bord jemi duke diskutuar, në bord është duke u diskutuar një mundësi që ligën e parë ta shpërsojmë shumë më shumë, tifuzin mbase 5 lojtar U20 në protokoll për secilin ekip. Në mënyrë që spaku atë tranzicionin ndërmjet ligës juniorëve, kur i ketë 18 dhe ekipit parë, nëse nuk ke vend atëherë spaku mund është ligën e parë, për shkak se është çështje legjitime që ushtrojnë disa ekspert, çka na duhet lojtari 28 vjeç në ligë në rang 2 ose në rang 3 në Kosovë. Do thonë, është rekreacion, asgjë më shumë. Ideja është kjo, ekipit që nuk ka vendor fare, mundet me hinë Super League pas një lojtar cilësor, shkak se liga apo shumë e dopt. Në momentin që hyndin Super League pas një lojtar cilësor, fillon ta konfigurosh ekipin prej fillimit, edhe nuk ka kurfar garancë që ta zoti Kajtazi se do të marrësh cilësor, edhe nuk ka kurfar garancë që treningun e nisë në ngusht, po e nisë 2 javë ose e nisë bashkë me kampionatin, ndeshin e parë shkon pa trening, janë gjëra që po na ndodhin, që nuk janë hiq mirë që po na ndodhin. E po si mund të evitohen? Janë zvoglime sipër, mund të evitohen duke kriju bazë lojtarëve. Mund të evitohen duke kriju bazë pak më të fuqishme të lojtarëve, edhe për atë punë po them prap, duhet një plan pak më afatgjat. Nëse mujmë të marrë edhe 2-3 minuta, po them që jemi duke bashkëpunuar intensivisht me shoqatën e trajnerëve të basketbollit që ta krijojmë një sistem ose një kriter kombëtar për licencim trajnerëve, që besoj që nga sezoni i ardhshëm do të jetë në funksion. Po ashtu si federatë jemi duke bërë maksimumin që nga sezoni i ardhshëm të kemi nën monitorim pak më tash për gjitha shkollat e basketbollit. Një prej problemeve të mëdha është se sot gjithkush mund të hap shkollë të basketbollit, edhe trajnerët e kalerimit, edhe xhudos, edhe për shkak se jo që atyre u lejohet, me letra jemi mirë. Problemi është që ajo veprimtari nuk është monitoruar shumë. Do tentojmë ta monitorojmë që nga sezoni i ardhshëm shumë më shumë dhe jemi bindur. Shkollat të basketbollit që hapen nga ata që thua se nuk kanë shumë lidhje me basketbollin, a mund të garojnë nëpër sistemin e garave të federatës? Kjo është ideja pse si vjet kemi kritere për licencim, si vjet një pjesë të tyre kanë mbet jashtë, vitin e ardhshëm kriteret për licencim do ta shpërsohen, edhe un prapo them, kjo është nëse deri në 2016 deri vitin e ardhshëm, sezoni 2016-17 i sjellim në gjitha organet, po themi ose gjitha ata që merren me basketbol, gjitha organizatat, shkollat, klubet, streetballin, gjitha organizatat që veprimtarie kanë basketbollin, jemi në gjendje të krijojmë një mekanizëm që i monitoron, atëherë mund të punojmë në diçka që quhet 2016-2020 si strategji, edhe në 2020-ën të kemi diçka. Përndryshe, problemi është të monitorohen veprimtaritë secilit, edhe në këtë na duhet ndihmë shumë e madhe edhe e komunave, ku ato shkolla, ato klube veprojnë, edhe na duhet ndihmë shumë e madhe e ministrisë, në kuptimin ministrisë po flas departamentit sportit. Sportit po se po, edhe të qeverisë. E përmendim me shumë të drejtë vetoni që klubet varen prej suksesit. Mos harroni një gjë, e Kosova dallon prej rajonit në dy aspekte dhe dyja punojnë shumë negativisht në dëmtonin. E para, komunat nuk i ndihmojnë klubet,
nuk kanë kur farë obligime që t'i ndihmojnë klubet, klubet janë OEQ, nuk është rasti i Maqedonisë, Turqisë, ku klubet janë pjesë e komunës dhe janë në bugjetin komunal, po ashtu shteti nuk ka ligj për sponsorim. Që do të thotë që asë sponsori nuk është që ka nëjë leverdit madhe të andihmoj klubin. Edhe që ka ndodhë, mbetemi edhe pa sponsor të fuqishëm, përshka kështë shteti si ndihmon, edhe komunat nuk mund të ndihmojnë. Ta shemi të vetishëm që me këtë trend zhvillimit ekonomik të shtetit, komunat e kanë të pamundshme që t'jenë bartës të funksionit klubeve. Mirë po, kemi premtime shumë fuqishme nga ministri aktual i sportit, që brenda 3 mujorit parë do të procedohet në qeveri ligji për sponsorim. Edhe nëse kjo ndodh atëherë pres që këtë vit miratohet ligji për sponsorim, edhe ajo është dhe jo vetëm basketbolli, por edhe i madh për sport. Për të gjithë ata që dëshirojnë të investojnë në sport për shkak se pa ndodh kjo, do të mbetemi në këta sponsor ose donator që i kemi, edhe për ta afruar një sponsor ofër klubit nuk nevojitet shkallësi klasike e marketingut, por nevojiten edhe pak më shumë njoftësi, edhe mënyrë tjetër operimit, edhe mbi të gjitha suksesi. Askush sponsori që është nga një komunë, cilën do komunë merre, ekipi cilit nuk është kampion, shkon e sponsoron klubin në Prishtinë, edhe jo në komunën e vetë, për shkak se Prishtina ka sukses, s'po flas basketbol vetëm. Të gjitha sportet e ki problemin e njëjtë. Në momentin që ki ligj për sponsorim është shumë më thjesht, edhe këtu po pres, politikisht asnjëherë s'kemi qenë më të fuqishëm në kuptimin që ministrin e sportit e kemi zaventës kryeministër, po thamë në letër kur s'kemi qëndruar më mirë. Vetë komunitetet sportive, jo vetëm basketbollit, politikisht s'kemi qenë më fuqishëm. Në letër po duken gjërat shumë mirë, premtimet janë shumë të mira, edhe po e keq përdori kushtimisht thënë emisionin në mënyrë që të bëj pak më shumë presion, që realisht ligji për sponsorim të kalojë si vjet edhe për të gjithë do të jetë shumë më lehtë. Por tem që po thuaj se s'ka emision, s'ka jashtë se nuk përmendet. Jo, studio. Veç është edhe një element tjetër aty, në mënyrë administrative është pjesa që në folje larti, nuk mundet asnjë komunë me përcjell zhvillimet e sportit çfarë po shkojnë për shembull. S'mundet me siguru buxhetin e 300 mijë eurove kujkujt atë. Tash shpenzimet janë shumë më të larta. Mundet me të nimu shumë aspekte tjera, mundet me t'i liru shkollat për stërvitje. Materialisht, baza duhet dikun tjetër më gjithë, baza duhet në ligjën e sportit edhe për sponsorim, është me njëra ma e mirë. Është një element shumë i rëndësishëm, nëse unë e kom dëshirë, si vjetë kyqemi në federatën në FIBA, garimi, tritë Kosovës nuk kanë garat forta. Lojtartë, po na po flasim për basketbol, për çdo sport, handball, futbol, pa garën e fort, nuk krijon lojtari. Mundesh të ka 7 orë me punu në sallë. Gara, që tash kyqja, kyqja, nëse kyqemi në FIBA, do më thonë, janë turnire, janë kampionatet balkanike. Aktivitetet shpeshta, të shumë. Shpeshta lojnë. Lojnë a mungojnë. Ti s'mundesh më krasu, tek me hyrjen në ligën balkanike, ti e ke pa që jenë rajon deri dikun, menjur pak artificiale që tash përshka kljotarve të huj, po të ke fundit se cilë akive ka kljotarve të huj, po do me thonë je dirë dikun, po përveç elementit të lënë foljëm, kljotarve të vendorë. Mirë, po përveç mungesës kljotarve vendorë që po delë sërët problematika kryesore në basketbolin tonë, qëfar tjetër aktualisht i mungon basketbolit? Qoftë të Superligës, qoftë përgjithësisht basketbolit në Kosovë? Është një temë, është... Plasim gjëra ma konkrete, jo në... Shembull, nëse flasim për Prishtinën, për Sigal Prishtinën, është një fat. Një fat se Prishtina mas pari është një qendër universitare, qendër administrative, edhe ka shumë përparësi para qyteteve tjera. Pa tjetër. Do më thonë, në atë kuptim, edhe përqendrimi i mjeteve financiare është në krye qytet. Ma i madhë. Do më thonë, është një përparësi e madhe. Konkretisht Sigal Prishtina me renovimin e salës, renovimin e disa parakushte e kena pa në Balkan League, se edhe kanë lavdu për organizimin e Final Fourit. Në këtë konceptin e basketbolit është një segment, qaj segment kryesor, puna me tri, të gjitha tjerat, se une përsho që janë kohën për infrastruktur. Infrastruktura, nëse do në dikush me punu, se cila shkollë filore e ka salën e vetë, nëse do ndikush me punu, veç mos haroni, këto pëthom qyteteve tjera edhe qendrave tjera, puna me tri nuk është 3 herë një asë tërvitja. Është 4 orë në ditë. 4 orë në ditë, me njëtë selektum, me talentat. Nuk kryet... Ata që dojmë vërtet bëhen basketbolist. Edhe, aty duhet më përpudh edhe dëshira e lojtarit, bashkë me dëshiren e ati që punon. Sporti, bashkohor, basketboli, lypë angazhim, lypë punë,
punë 4 orë jo punë profesionale. Domethënë neve po na pret një sfidë çaq e madhe. Edhe unë dëshiroj edhe shpresoj se kena kohë klubet posaçish me pa federata po shoqi peshë ku është mungesa e situata edhe diku në 3-4 vjetëve me pa një gjenerat të re kadetve, juniorve. Së po thëmë me bogë lëtari në gatshëm më shumë shtirë. Po dush hapave të pionerit më janë njësë që tash me puno. Lartë, Zotë Kajtazi përmendit që një për problemeve për krimin i lëtarve të ri është edhe mungesa e lojve në ndërkombëtare, është duke u folur shumë pikërisht këtë kohë për marrëdhëniet me FIBA-n, mundësinë e pranimit që në mars, e di që me datën 5 shkurt, po do të keni një takim me zyrtarët më të lartë të FIBA-s. Aktualisht ku jemi tash? Është duke u folur pak më shumë se që do të dëshironim, për shkak se pastaj po ngritëm të priturat. Mirë, po realisht me 5 shkurt besoj që do të adim ku jemi. E kemi një takim me krerët e FIBA-s, e di që në takim do të jenë Patrick Bauman, sekretari përgjithshëm i FIBA-s, dhe do të jetë Benjamin Cohen, i cili është shef i zyres ligjore të FIBA-s, që realisht janë dy njerëzit edhe ma të fuqishëm se presidenti muratore. Cilë duhet të merren me legislaturë, me dokumentat tonë, me dokumentat e tyre, edhe të shikojnë mundësin që të pranohemi. Po ashtu e dim që Patrick Bauman është antar i Komitetit Olimpik Ndërkombëtar, i cili ka votu pro pranimit të Kosovës. Dhe janë sekretar mosaro edhe element. Po ashtu shumë i rëndësishëm. Dhe ju si zyrtar të Federatës Basketbollit nuk lëni rast pa e përmendur që Bauman ka votu pro Kosovës. Qoftë ju qoftë kryetari Beliku. Për shkak se është njëri i rëndësishëm shumë. Edhe në momentin që të kalon, po shpresoj që gjithçka do të kalojë mirë si vjet, do të kemi rast praktikisht bindemi në edhe fuqinë e Baumanit brenda FIBA-s, po edhe realisht faktin që nëse e marrim vlerësim pozitiv, do të bindemi në atë që FIBA është dhe atë që FIBA përfaqëson. Unë mendoj që ajo do të na i hapë dyrt në kuptimin e matjes reale të cilësisë. Në një takim që e kishim gjatë kampionatit botëror, vitit kaluar për femra në Stambol, vetëm edhe këtë po ta tregoj, edhe e bëm një prezentim që dy ekipe po luajnë Ligën Ballkanike, dhe një prej konstatimeve që e morëm është po, Ligë Ballkanike po matën Amerikanët e juaj kundër Amerikanëve të Bullgarisë. Pra pina e poenta që e përmendi zoti Kajtazi. Ideja është që të shkojnë juniorët tonë të luajnë në divizion B a C ku do të na vendos FIBA, edhe ta shohim a jemi për B, nëse jemi brenda 24 shteteve që luajnë divizion B, ku jemi ne edhe çka na duhet fiks që të mbrima aty për të qenë më lart ose më poshtë, por parametër vlerësues nuk ke përderisa nuk garon me reprezentacione. Domethënë ideja pse kemi pas më pak turne ndërkombëtare, është se në të kaluarën shkonim në turne shumë të dyshimta, kurse si vjet po presim që nëse pranohemi atë derisa garojmë reprezentacione të kemi parametër real për cilësi. Unë mendoj se në këtë aspekt gjithmonë problemi ka qenë për pranimin e Kosovës në FIBA lobby serb. Absolutisht. Kur lobby serb ka qenë më i dobët se çfarë? Me zgjedhjen e zotit Demirel, kryetar FIBA Evropës, edhe me njerë që e përmendi Leartit, që janë fuqimisht pro Kosovës. Besa, unë e di, kom pas rast, edhe me një deklaratat e Demirelit, i cili ka qenë totalisht e zhgënjym erën e Stankovicit atëhere, se ju në konë privilegjum refracioni, edhe më duke sa i qëtash, momentalisht ka ardhë momenti, një loj hakmarja? Jo hakmarja, s'ma merë menje se apet është sporta, jo. Po, moment realiteti, me pranu, a që tash na duhet me këqyrë mungeset e tona mrende, që le jonë të shumë të. Nëse vesë nuk është shumë vonë, tash të shumë. Një identifikime si për të tyre. Nëse vesë nuk jemi shumë vonë, njërë konkreta, a mund të cilë diçka takimi 5 shkurtit, a mund të ketë diçka konkrete në mars? Jo, s'ko, a mund takimi shkurtit do të cilë diçka definitive, por nuk mund të t'ja pa përfundu takimi informatën, edhe pse do dëshiroja ta jepja ekskluzivë. Kjo si që thua ti, nuk kupton që në mars mund t'jemi antarë të FIBA-s. A do t'jemi në mars, a do t'jemi në tetor, nuk e di, po e di që me 5 shkurt do t'a marrim vesh. 2015. Këto e pres nga takimi, e pres që me 5 shkurt na jepet një afat fix i veprimeve që ne duhet të ndërmarrim deri në aplikim, edhe datën kur aplikimi ynë do të shqyrtohet. A do tjetë kjo marsi, apo tetori me që bordi FIBA botës mblidhet në mars edhe në fund tetori? Mars o tetori ka qdo vjetë, po flasim për 2015.
Po them, me pes shkurt e di. Mos më detyro të paragjykosh për shkak se... Veç desho prej 92-shit, unë jam në basketbol. Edhe që thash kur jenë... Pas karierës aktive, basketbol prej 92-shit. 92-shit jam formusi i klubit. Karriera është tjetër, ajo është tjetër punë. Edhe atëherë 99 gjdo mljedhje, gjdo kuvend, shpresojshim në Kosovën e lirë. Republikë. Që tash kanë kalu, do me thonë sa 25 vjetë. Ti për ljubë datën e sakt, praminimit FIBA, është një... Po mund pritë gjatë këti vitë. Jo, është një andër, qaqe male, se data është qaqe relevante, jetë mas vitin ashëm, është afer. Problemi është që aty që ti e afer, na duhet më këthuj ka vetje, se dita vjenë. A është marsi, a është prili, a është dhetori, vitin e ashëm, ti duesh më këthuj mrenda edhe me qenë gati. Gjithë që në basë duhet të abunim shumë herët. Po parem, parakushtet për një punë, afatgjate, për më kyqë në sistemin e vlerave i cili është botën e basketbolit. Mirë, atëherë unë falenderoj shumë që ishit prezent në studion tonë sonte. Kurse emisionet do të vazhdojmë duke ndjekur dy kronikat nga ballafaqimet hapset e xhiros së 16, pra ballafaqimin e PES me Besën dhe fitoren e Sigal Prishtinës ndaj vllaznimit në Gjakov. Ndërkaq pas këtyre dy kronikave, në një bisedë ekskluzive në cilën u than gjëra shumë interesante, do të shihni kolegun Agim Binaku me tashmë ish basketbollistin e PES dhe njerëun që luajti për plot 13 vjet në basketbollin e Kosovës, Samir Shaptahun. Peja dhe Besa hapën stinorin pranverorë të ETC Superligës së Kosovës në basketbol në palestrën Karagaci. Peja e mposhti Besën për kundër disa përforcimeve të kësaj skuadre me rezultat 97-58. Peja startoi pas Samir Shaptaun, i cili ditë më parë i tha lamtomir lojës aktive në basketbol. Përveç Samirit, te Peja munguan edhe Alban Veseli, lënduar dhe Gerti Shima, për të cilin thuhet se ka mosmarrveshje me drejtuesit e klubit. Peja qysh nga fillimi i qerekut të parë tregoi se do ta ketë lehtë ndaj Besës. Loja e mire e qendrës kroate Brkić dhe Drilon Hajrizit bëri që Peja të mbyll pjesën e parë me rezultat 47-17. Në qerekun e tretë Peja thellon përsi në plus 33 pikë, ndërsa 10 minutësh i fundit ishte formalitet për sa i përket fitores bindëse të PES, e cila në fund me plot meriti u gëzua fitores me rezultat 97-58. Te Peja, lojtari më i mirë ishte Drilon Hajrizi me 24 pikë e 13 kërcime. Lojë të mirë tregoi edhe Art Hajdari me 19 pikë dhe kroati Brkić me 15 pikë e 12 kërcime. Te Besa, më së shumti pikë shënuan Bes Kovaçi 19 pikë dhe Alex Karkamo 12. Sigal Prishtina ka triumfuar bindshëm në Gjakov ndaj skuadrës së Vllaznimit, të cilën e mposhti me rezultat të lartë 61-103. Në qerekun e parë, Prishtina ishte më efikase dhe arriti lehtë të shënoi 32 pikë kundrejt Vllaznimit që shënoi 20. Kryeqytetasit shtrënguan radhët e veta në 10 minutëshën e dytë, ku arritën të ngrisin akoma më tepër rezultatin dhe shkuan në pushim me 29 pikë dallim 30-59. Vllaznimi fitoi vetëm qerekun e tretë plus 2 pikë dallim 21-19. Në 10 minutëshën e fundit, Prishtina vetëm sa thellon të përsin që në disa momente ishte deri në 45 pikë dallim. Në fund, Sigali shënoi fitore më së të merituar me rezultat 61-103. Te Prishtina, më efikasi ishte Dardan Berisha me 26 pikë, ndërsa qendra e re Mavunga pati 20 pikë e 7 kërcime, kurse Hulse Bavçić shënuan nga 17 pikë dhe kapiteni Azemi 13. Te Vllaznimi, më efikasi ishte Prekazi me 14 pikë si dhe Amerikani Brooks me 12. Të nderuar shikues, sonte kam një mysafir të veçantë, një njeri që për 13 vjet me ndonjë pauzë të aty këtushme ka shëndritur në basketbolin e Kosovës. U bë madje dhe ilud i shumë të rinjve, anë kënd, ati ku u lujt dhe u zhvillua basketboli, si të mos në periudën e pas luftës. Në Kosovë vjen në vitin 2002 nga klubi i Mërnarit të Tivarit, ku i kaloj të gjitha grup moshat dhe si talent i madhi basketbolit vjen dhe vesh fanelin e Sigal Prishtinës.
nuk mbetet vetëm në Prishtinë, kalon edhe nëpër klubet e tjera. Me mua sonte Samir Shaptau. Mirëmbrëma, mirëserdhet. Mirëmbrëma, mirësevgjeta. Në vitin 2002, në një nga intervistat tona të para, më ke pa thënë se ke dëshirë të të quaj Shaptahu e jo Shaptahovic. Cila ka qenë arsyeja? Arsyeja është që unë jam shqiptore dhe që shto jam ndi qatë momenti. Dhe unë imbeta besnik asaj, vazhdovat. Të thëmë pa marë parasysh se më fanë të shkruen Shaptahovic, unë thash Shaptahu, sepse vjen nga një familje e njohur të varase, kur në periudën famkeqe, qashtja e shqiptarve në Tivar, familja Shaptahu ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm dhe ka strehuar njerëz duke u përpjekur të ikin masakrës e të tjera, të tjera. Kjo pak histori, por në anën tjetër vjen Shaptahu, të nderuar shikues, thash në vitin 2002 në Sigal Prishtinë, duke qenë lider dhe organizator të klubi Prishtinës vite me radhë. Në sezonin 2003 shpallët kampioni Kosovës, në vitin 2004 nga redaksia sportit e radio televizionit 21 shpallët sportisti i vitit, në sezonin 2005-2006 kalon në Mabetex, 2007 gjendet në AS Prishtina, pastaj 2 vjet luajti në ekipin islandez Reykjavik dhe pastaj shkon për një kohë shkurtër në Amerikë dhe në vitin 2011 i kthehet basketbolit dhe nënshkruan kontratë një vjeçare me Pejën dhe fiton kupën e Kosovës. Në sezonin 2011-2012 luan edhe për bashkimin e Prizrenit dhe pas kësaj vjen sërish dhe spostohet në klubin e Pejës nga viti 2013 dhe fiton titullin e kampionit Kosovës, pra dyher fitus i trofeut më të lartë në basketbolin Kosovës me Sigal Prishtinë dhe me Pejën. Është lider i ekipit Pejan në Ligën Ballkanike, sepse shpallët më i miri i sezonit në këtë rrafsh. Në ndeshjet e Ligës Ballkanike ka statistikë të jashtëzakonshme. 35 minuta për ndeshje, do të thonë mund të ndodhë aty këtu të mos luaj 1 minutë, 2 minuta, 3 minuta, por 35 minuta të plota. 57.7% i sakt për 2 pikë. 35.1% i sakt për 3 pikë. Shiko, 87% i sakt për 1 pikë. Të gjitha këto shifra që i përmenda, çka ka mbetur pa u realizuar Samir Shaptahu? Për momentin s'ko kur gjo pa realizueshme, dhe më të gjitha e kam arrit që ato që kam dëshiruar. Po jenë mirë, nështë për 3 pike, për 2 pike, është pak ma ështirë, por jashtë jam te periknoqëm që më përqindjen për prej gjutët e lirave, sepse në basketbol është për mu është aja ma e rëndësishme, sepse atë u të regonë mas shumë të i koncentrimin saj, i përqendrum për ljojë dhe edhe sepse vetë je me kosh edhe kërkosh të pengon, dhe me donë aty të reguat hafësia sa i kushtonë në rëndësit pluhes edhe gjutëve lirë. Banë edhe rekordet të ndryshme edhe në kampionatin e Kosovës, jo vetë për treshe, por edhe për pikë të shënuar edhe gjithandej. Por është shumë interesant, sa vjen e shtyhet mosh, aje gjithë një maj sakë, gjithë e mosh shumë maj përkushtuar. Pse ndodhë kjo? Arsyeja vetëme që 4-5 vjetë e fundit kam dëshirë atje maj miri. Definitivisht, ti të regoj që alo muj me lujt për kundrës moshës që kam edhe pse mosha ju në sport e dini dhe veqe është pak si me probleme këto vjetë, mi po jam mundu të tje maj mirit për kushtona stërvitjeve, ljoreve, sa më shumë që muje dhe aja mi ka pru gjitha këto rezultatit. Më thash ke qene për shumë skuadra, ku ishte mas miri? Zdo skuadrë, zdo qytet e ka posat veçantine vetë. Kam kaluar jashtëzakonisht bukur në Prishtinë. Jam mirë njohës për atë pritjen që ma ka bon qatë ku Prishtina, sepse isha për herë parë jam marë në Kosovë, drejtë me thonë si disha ku jam të shku, se nuk e kam ditë asë mirë. Si qëniri, ha? Absolut, beqar isha në qatë moment. Dhe nuk e kam ditë ku jam, ku ndodhem, si kanë me më pritë njerëzit, si ka me lujt, është një ndrimi ambientit, sistemit, kretë ndryshe se sa në Malzi. Mirë, pro,
qytetar të populli i Prishtinës, Kosovës, në qatë moment më ka prit tepër, tepër mirë. Dhe për gjithë kohën, do të thotë, ti jesh lideri një skuadre shumë vështirë, sepse sa vjen e shtohet barra, shtohet pesha, dhe kudo që ke luajtur, ke pas, si të thushat, momentin kur ke vendosë edhe për ndeshe, ke vendosë edhe për fitore, ke vendosë ndoshta edhe për humbje dhe të tjera. Po kjo, sa e vështirëson punën e një playmakeri që është Samir Shaptahu? Sepse ti jesh lider, nuk është lehtë. Nuk është as pak e lehtë dhe plot skuadra ku kam luajt, plus kam pas ofertë edhe kur isha në Prishtinë, që atko të jem kapiteni i ekipes, por unë gjithmonë kam ikë pi qësojna që mos të jem kapiten. Sepse ti jesh lider në parket edhe ti jesh kapiten në kom pak ndallim. Edhe në kurse kam pranuar të jem kapiten, por kam qenë gjithmonë lider në fush. Ato i kam kriju vetë, prej karakterit tem, për i punës tem edhe të tregullonat mira. Në çdo skuadrë që kam qenë i pa diskutueshëm sa i përket Lona me mu vendosë. Po ju kallëzoj drejt edhe trenerët qatë kohë, do me dhonë, vetë ma ka dhonë qatë hapsi të unë të përfundoj lojën ose të hupi, ma letë është për shemëll, të e njoftë karakterin tem, ka pos lojë që i kam hupë, normal, nuk kam fitu gjitha deshe, por Malet e kam përbalua në qatë humbje se... Sa është vështir të ecësh gjithmonë në tetë thikës, po e quima, si soj, mjë figurative, sepse në qastet fundit vendosësh, po që se fiton atër jetrimin ndeshës, po që se humbje njëri u i cili me njëherë rështohet vistri i kritikave dhe tjera, po këto si e përbalua, si e ke përbalua? Po mësë i kam qëndrua për 13 vjekë të dhe me dhoni kam përbalua shumë mirë. Po thëmë, nuk është shumë, është shumë shtirë. Të pëlqen risku? Po, shumë, edhe jam konë qaj në momentën të vendimitore, pra po thëmë që e kam fitu deshe, por une kam një shprejhe që gjithmon shprejhe kër u e hupi një deshe, kër në vesim se e hupe, une gjithmon përgjigjan me një ashto tash si me psikologi, jo që e kam hup deshen, por s'kam posë kohë për të fituar deshën. Më ka kaluë që e kohë për me fitu që a deshën. Ditë të para, kërë ke harë, për shumë, kërë ki pas të tipet për treshe, sa kom bëmende, ki gjuhet ju pak ma ndryshe, kërëse vjetë të fundit gjuhan krejt ndryshe, po që se deri edhe një basketbolist me 2 metra e kusur të je në gjendja të ta përbalosh dhe të shënash. Kjo ka qenë stërvitje, ju t'ja kështu speciali, apo? Ka qenë stërvitja e me se... Intuitat ka ndjek. Stërvitja, absolut. Kretë vjenë, ti talentin mundesh të kesh, por nëse nuk stërvit, kretë ato në binuj. Mundesh me lujtë një vjetë apo dy vjetë me talent, por me gjithë të vite s'pa punë nuk ka shansë teorike. Shë që kretë to i kam rrit me punë. Edhe organizator, edhe shënus. To shënus në kohën e Prishtines e kremëmnumi e ka zbulu. Unë isha... Playmakeri dhije qka është organizator, kohën kur është vetë, shuton për ndryshe ka njerë dhe trenera të lipi për playmakerët mësë të shutojnë, vështë të organizojnë lojnë. Mirë pro, ato e ka zbulu e kreme më nukëmi në 2003-ten. Lajmë ka qujtë e shuter edhe playmaker. Shëtë që në për lupi për te edhe te me shënu mësa më shumë. Edhe për që ti në momenti mund ka meta ja si shuter. Edhe më shumë drejt me dhënë janë bazun që tonë shuter se se playmaker. Mirë, unë kom shkoqit disa pjesë të transmitimeve të cilat i kom punu edhe kërë ke qenë me Sigal Prishtinën, edhe me Ma Beteksin, por edhe me PN. Të të gjëmë një fragment parë për shamu ku ke luajtur dhe të nxjerim diska prej aty ytë. 2 metra e 6 cm me pretendim shumë të malë që të mbesë dherë në fund të kampionatit. Kuraja, 33-32, treshe Samir Shaptahu. Shaptahu shënën treshin e ti të parë. Evans, gjuan për treshe. Edhe shikojeni, nërë topin basketbolisti më i shkurtër, Samir Shaptahu. Në mesin e dikajve. 5 pikë të Samir Shaptahut. 5 pikë të Samir Shaptahut, 54-50. Shaptahu, tentimi ti për treshe dhe ja treshe e parë në takimin e sotëm,
3-0 në të mirë të ma Beteksit me treshen që e shënoj Samir Shaptahu, individ pra i cili ende man rekordin me 58 pikë shënuara atë botë kur ishte lojtari Sigal Prishtinës mes protagonistëve që mbaj njëri tjetrin pezull për gjithë kohën në deshin e sotme, pikë të reja të Samir Shaptahu. Për treshen Shaptahu dhe i sukses që treshja ti e dyrë. A thua do tjetë në gjendje ki virtuozi basketbolit që të mbri rekordin e dikurshëm kur i dha ma Beteksit 58 pikë si kur ka dëshirën e flakë që këtë tja bëj Prishtinë. Shaptahu. Dhe i sukses që Shaptahu pasa sa kohësh të shënoj. Po tezë mjaft me riski i Boris Kurtovicit që të nëzirë Blazhevski dhe në vend të ti Kuraja dhe ja, treshja 4 edhe Samir Shaptaut, 25 pikë të tia. Vëmbjet që eventualisht mund t'i ketë Habib Ademi në gjurin e ti, Shaptahu me topë, rëmbenë edhe një topë. Periuda kur ik nga Sigal Prishtina dhe vjen te Mabeteksi, me Mabeteksin mbrinë rezultate shumë të mira, rezultate inkurajuese, shkohet në Final Four-et e tjera. A më tërko pak për këtë periudhë, pse ike nga Prishtina dhe shkohet te Mabeteksi? Ishin në qëto momente Sigal Prishtina, në qatë kohë ishte Ismet Karagja kryetari klubit dhe kishin probleme. Jo vetëm Sigal Prishtina qatë kohë, por çdo klub në Kosovë i ka pas problemet tash për foli drejt financiare. Na jo me dëshirë s'kemi shku, por oferta që na erdhë mu Flerio Miftarit a diskurajës në qatë kohë ishte Maramecë. Dhe të refuzosh që ato ka qenë pak si problem. Pak si problem? Pak si problem ka qenë qatë kohë. Në anë e tete keni ditu që mund të shkojnë një klub për shambull që nuk ka jetë gjatë? Jo, nuk e kam ditë, asë andër në kam posë që qaj klub nuk do të mjeton ma shumë se një vjetë. Arsyet, alo, sot jonë pas volume, pse ka qëndru qaj klub vetëm 2 vjetë, më Beteksi, por na qatë kohë edhe në më Beteksi kemi kalu shumë bukur. Kërë një grumbullim i basketbolizve interesantë, të më Beteksi, me Boris Kurtovicin edhe me gjithë të tjerë, por me gjithë atë e humë një titullin. Kena humë prej Sigal Prishtinës, që në qatë kohë ka qenë edhe një rivalitet tjetër qytetit, që ka qenë shumë bukur, shumë momentet e bukra, dhe me dhe klush një skuadrë për 3 vjetë, edhe ndronë një skuadrë tjetër një të qytet, edhe në ko një veçanti bukur. Por në hanën tjetër, pasi që iken në qështja me Beteksit, formohet klubi tjetër, asë Prishtina, që po ashtu kishte pretendimin të konkuroj Sigal Prishtina, që është problem shumë i madhë për të konkuruar skuadrën e partë të krye qytetit, që po shiet edhe tentativa e Mabeteksit, por në anëmit edhe e asë Prishtines, dhe se fundmi edhe Radio Televizionet një stënjës, si kur Prishtina përpichet të mbaj me gjdo kushtat primatin në basketbolin e Prishtines. Por, duat ju të regojë diqka një realitet. Sigal Prishtina është klubi, ka qenë klubi gjithmonë një organizum mirë dhe është klubi organizum. Sigal Prishtina kur asë njerë s'ka posë probleme me lutër vendorë, sepse të gjithë lutër në Kosovë kanë posë dëshirë të lunë pa marë parasysht në pytën financiore. Unë e di që edhe papore kanë posë lutër për Kosovës me orë me lutë në Prishtinë. Edhe të gjithë ato klubet tjera që kanë qenë nërë Prishtinë, dhe me dhonë i kanë formu klubet për mi bo konkurencë Prishtinës. Edhe për që to s'kanë mujtë nështë me... Ke pas oferti pasi që ke i këtë Mabeteksi edhe të asë Prishtina, të Sigal Prishtina? Ofert... Ke pas oferti që të këthejash prapë të Sigal Prishtina? Jo, asë njëre mo. Asë njëre mo s'kam pas. Prim momentin kër jam dolë për Prishtinës, asë njëre mo nuk jam këthy Prishtinë deri para një 3-4 vjetë që Prishtina prapë. Mirë, të këthejme tani edhe një kronike tjetër, të shojmë atë se ishte edhe po ashtu një periudhë e shkëllqysh me Samir Shaptahut. Mund të kaloj asë Prishtina në e përsi. Edhe kjo pët nga dora e shumë e sigurt e Samir Shaptahut, që tri këthej rezultatin asë Prishtina që të shumë të në kohës ishte në e përsi. Edhe një shenim i Shaptahut, i 13 nga dhja gjujtjeve të lira prej 15 dhe sa ju dha mundësia për të shënuar pike në 30.
që është kësha shënusi më spikatur me 31 pik. Kam një përshëndetje, përshëndes motra në Amerikë, i dua. Ciao ti. Sigur gjithë shka lidhet me Amerikë. Toka e premtuar, thë. Mirë, para se të kalujem në atë qashtin kryesore, ai, kom thonë komplimente shumë, dhe me thonë, të kom përcjel edhe kudo që ke lujt, dhe gjithmonë, në gjithdo transmitim, dhe shtë da është dishka të shpik, quj dishish, ndryshe edhe deri e erdhe në atë fund, sa thash kjo është virtuoz i basketbolit dhe aty mbeta, nuk dita mo qka me thëmë për lojën tonë. E shojmë se në treshe, i papër mbaqin për skuadra, por në anën tjetër blesh shumë për ta komentuar ndoshta edhe çështën tjetër. Nga vija e gjujtjeve të lira mund të ndodhë një herë ose dy herë të humbë, shumë i sakt. Si mbërrihet kjo? Gjithë shka me punë. Por si të thash, koncentrimi, sa i përkrejt treshave, mundat e lëka njerë mas me të shku, sështë nata gjithmonë. Por këtë njësh për njësh, jesh shumë i sigur. Oshtë, ato e është koncentrimi. Tjesh i përqendrum, mu ka ndollë dhe 3 mëj vetë që i kam për mi kry, që vishlojnë, gjujnë, ose, por ato e tregohet, sa je ti i përqendrum për qatë loj. Që ose ke për mi 2 gjujtët e lira të huqme në loj, dhe me dhënë, te nuk je i në loj. Ato e kam këqyrone edhe, me thonë, me qatë mentalitet, jam hinë loj, për gjithë të lira. Po ashtu edhe një periud tjetër interesant, luni për reprezentacionin e Shqipëris, por në anën tjetër ikni edhe shkoni sprovoni në Reykjavik të Islandës. Kjo periud si komentohet të këti, të karriera jute? Isha, une, për tisa vite isha edhe në kombëtarën e Shqipëris, ishim në eliminatoret, por nuk patëm fatë, po nuk patëm asë ekip që mujnë ati përbalojmë ekipe tjera që kanë qenë shtete tjera që matë forta se na. Por ishte një përvoj shumë e mirë për mu dhe kam kaluar shumë bukur. Kam lonë edhe atë maksimumin, sa kam mund, por mas kombëtarës shkove edhe në Reykjavik lujta për KR ekipa cila ka qenë qatë moment maj mire në Islandë. Interesant basketbolli atë jeshe? Nuk është... Apo në ekspazion? Ashto ka qenë, por du me ju të regu qësh kam shku në Islandë, është shumë interesant. Ma dje gre me vete edhe Edmondi. Jo, Edmondi ka qenë para me. Një një tjetit ka po vendin. Një vjetë, po, stash du me kallë qësh e ka po vendin Edmondi, sepse Edmondi qatë ekipe ka po kampion, mas disa vite, me treshin e Edos. Edmondi zemi është ikona e basketbolit e tina klubit, alo ditë sotit. Dhe ata e kanë vetë Edmondin për një playmaker për Kosovës. Edmondi, asë një e dy ka thonë Samiri, edhe këto keni me pru. Ska pas më muhabet atë, dhe me thonë, fjale Edmondit ka qenë në qatë klub shumë e male. Që i falimderoj shumë Edos. Mirë, duke i par këto story e brandër men, përse dhe dishka që në duke që është me interes për ta kuptua dhe vetë shikusi. Ndështë adhe nuk po më kujtuat fort ose nuk një qenë shumë bashkëpunus të Sigal Prishtina të Mabet Teksi, por vini një periud tjetër ku shqiet bashkëpunimi juj i ngusht dhe në një farë forme e mbrinin gjyrimin e lojës e PES për shamu, ku këni bashkëpunin jashtë zakonisht mirë me Dardan Berishën, ma vonë të PEA, po ashtu ju shohem në një bashkëpunim shumë të ngusht dhe të fryqëm edhe me Jan Musniku një cili Sloveni cili u ljargua nga jo. Në fakt, këni këni pashtu ma për zemër të bashkëpunoni? Absolut dardonin. Kanë qenë e di që kanë posë shumë spekulime, shumë fjallë që une me dardonin nuk shkojnë a mirë. Sepse rivaliteti, konkurenca, mi prone, muj me thonë një fjallë, dardoni ka qenë, ose une për dardonin, dhe me thonë lytari maj miri që kam një gjitha kohë. Dhe ka njerë po thëmë, t'ishim qenë une ajë sa të bashkë, dhe me thonë asë një ekipë. Pse u prish ajo dyshe? U prish dyshe se Dardoni në kalojnë në rolat e Prishtines, a i edin marë smirë t'i arsujet e veta, ato une nuk përzina atina. Une në disa raste edhe vete kam telefonu Dardonin që t'jemi bashkë, t'bina kupat sa ma shumë, jo për Kosovë, se prapë Kosovë sot dje nesër dalohet, por e kam posë fjallin për Balkan Ligë. Po t'ishim unë e Dardoni... Balkan Ligë, pas ta vjen reprezentacionet e tjera dhe tjera. Absolut, aja, edhe vjen në është ta liga ma e forta, isha Allah pranohemi sa ma shpet edhe në liga tjera, por unë e Dardoni për mduket të ndemi ma e fort për momentin jemi në region. Absolut, absolut jo, s'po foli
që jam tepër i sigur që apo folje edhe po thëmë. Shkatërusin i kënë. Absolut, se zdijet për i kune e pret. Nuk i shkën njënit, nuk i shkën tjetrit. Kemi pas raste që ishim të fundos, dhe me thonë edhe, ose une se rëdoni njënit tjetrit, te kryje lojen, ose une kryje lojen, ose shumë mirë kena. Që kem, nështë të komimit hëtri që s'ka mujtë të përfundojme dhe të tërdonë. Mën të qëmë si periud sukses me rikëthimin të peja, sepse ishe një ko, ike, po prapu këtheve të peja. Mën të qëmë tani këtë përmbyllit karierës tënde si një prej periudave ma të shëndritshme të peja? Qëka të më shumë foli për peja nështë të kupive që kove? Peja ka qenë edhe është shpia jam e dytë, edhe është të të metet për gjithmonë. Kam kaluar te për mirë në peja dhe nuk jam pishpanë për asë një sekundë që kam kaluar në qatë klub edhe në qatë qytetë. Për thush, kam kaluar në do të pishë pak ma vonë, është e përfundume, apo do të mund të vazhdojtë edhe më tutje me klubin e pejës. Tani, kërkojmë pamje nga ndeshjet e pejës, disa prej ndeshjeve të pejës, ku spikatet loja e Samir Shaptaut. Shaptaut për treshe, tani. Është treshe e katërt e Samir Shaptahut. Dhe këmë bashkë me Samir Shaptahun përbëjnë dyshen. Dyshen më të mirë që ka basketbolli Kosovës. Hekë vijen e këthimit, sepse tani mund të përcjellë në qëtësi shenimin e partë të skuadës Pejan e treshen e partë të Samir Shaptahut, për cilën u përbuje madhe informacioni se ai sot do të mbyll karjerën e ti basketbolistike me skuadrën e PSG. Fakt dysh është jo treshe, me gjithat e përmirësohën, nuk është treshe për dyshe, dhe në anën tjetër treshe vjen e Samir Shaptahut e dyta në këtë ndeshje, dhe duket se pikrisht ai sot do të jetë enigme e pas gjithur për shkuadrën e Relskit. Gjënatin edhe Slovak me Handlova ka luetur se fundit. Tresh. Prap tresh e Samir Shaptahut. Nuk ka pik të tjera peja. Tresh e Shaptahut. Tresh e Shaptahut. Si kur ka vendosur sonte Samir Shaptahut që të qënoj vetëm treshe, janë 4 treshet e tia, që e qojnë kuotën 24 pikve. Dori tjetë një interesant, pa me dyshe Liga Balkaniket këtë interesimin, por para prakisht duke i shikuar edhe kronikat e ma hershme, kur këni luet edhe në skuadat e tjera, pa i shojnë edhe ndeshe, si kur ka qenë një farë entuziasmi ndryshe, krejt tjetër ka shi që sot. Më shpërshamu nuk më shra me kuptu dite në hënë kur zhvilloj ndeshje peja me Relskin tjenë 1500 vetë. Sare që ka luetur peja pa marë parasysh me qëfar rivali, palesta ka qenë e përplot. Tani, ka shi publikut që po iket, po zvenitet, po zbehet, cilësia e basketbolit ku është? Këto të dyat si krasohen? Ku e gjenë vendin një në tjetër? Ku shkendin po e të rathë tonë aty? Cilësia apo? Po cilësia, absolut. Kur s'ke cilësi, s'ke asë publik. Se pe janë të mësu... Janë njështë njërë të basketbolet. Janë njështë njërë. Janë, po ju kallë që vërtëm një rast që zdi me kënë ishim lujtë edhe një kundërshtar i boni hopa. Dhe me dhënë gjysa salës, u qunë kam edhe ja të regoj referit. Dhe me dhënë peje kuptojnë basketbolet edhe është qyteti i tradites me basketbolet. Por arsyen e fundit pëse publiku nuk e në sal, kam përgjegje edhe nuk kam. One një dit ose gjatë ditët lojës vendosat të mbraktis basketbolin dhe plot njerës në rrugë që i kam taku që kanë posë dishirë me orë qatë natë, ka të rrgu që nuk mujtë të përbëllon që to që të vinë edhe të shikojnë qatë lojë, që do tjetë për mu loja fundit në karierë. Dhe më thonë, ke vendosur që të përfundosh karierën, ke menduar për shamu që ndoshta në një form tjetër të përshëndetesh nga peja, nga karriera, të përfundosh me një ndeshje, lam të mirëse?
ka menuar, por mu që ato ndeshje lem të mirë se në shtë edhe nuk më kishin po mirë. Pse? Nuk e di, pak nuk i dua, drejt me thonë që ato ndeshje, sepse ju e fshirni edhe lytar tjerë që e kalon basketbol jam kthy mas 2-3 vite ose i kalon ka 2-3 herë shtetë. Gjordani ka shumë të tjerë. Ai 3 herë u kthy edhe pritet tash me 15 vjet u kthy prap. Do më thonë kthehet edhe Samiri dikur, ha? Por nuk po thëm jo. Për momentin, për mua është një kapitull i përfundum. Arsyet i kam treguar shumë qartë se janë, edhe do t'i bes një fjallis të. Dhe më thonë, në periudën kur ka të tila raste, ose shembuj të tila ka dhe shumë të sportiste tjerë, ku mrinë kulmin, ata e përfundojnë karrierën. Është kjo ike nga ndonjë përgjësi jytja që të lënsh paka shumë për shtypje të mirë, që të mos sjellësh moment, vetën e momente që të fishloj dikush? Ja, nuk iki kur përgjësi, as kur deri tash karriera, as karrierë nuk kam ik përgjësive. Domethënë, kur kam ulur, unë kam thonë, unë me deklaroj, unë kam ulur. Edhe nuk i hupi, se unë di vetë jam i vetëdijshëm që kur nuk jam u për basketbol, do ta përfundoj. Por unë di që jam nështë në kulm karierës teme, nështë dhe forma ma e mira jetësore është për momentin, por jo në rëthona tjera që nuk mujtë i përbalojme. Në më thonë një në rësyet, familja në Amerikë? Absolut, kur gjë tjetër nuk ka tjetër pos familjes teme. Samir, vlerësoj e kështu me një fjalë basketbolën e Kosovës. Të gjithë kemi pritur për shembull që ti 13 vjetë kontributi jytë në basketbolën e Kosovës të paktën të afirmoj ndo një playmaker tjetë paka shumë si ti, për nuk po shihem se. Unë e di për momentin kërë e marë gjithmonë, ka qena ja fjalla, duhet më punu me trive. Unë 13 vjetë janë, por për 13 vjetë asë një zdollë. Unë nuk jam ekspert i basketbolit, jam, por për shikimi tem, për venit, mu i me thonë që nuk punuhet, absolutë. Do është për me gjerë një lytarë. Po ikin vendort, përfundun karrierën Samiri, përfundun karrierën Spaci, përfundun nesër pas nesër Edo Azemi, përfundun, ka përfundu edhe Ajrizi, ka përfundu edhe tjerë, dhe më thonë nuk ka zëvendësim adapte. Por është problemi i klubëve atë Agjagim. Pse? Pse të mundi me po një Florina Miftari, Edi Skuraj, Valentin Spaci, Valdet Grapti, të janë ikonat e basketbolit që nga kalu shkollat matë mirat basketbolit. Por ata janë në përkrysive klubi. Ata s'kanë që ka me bojnë në krysi klubit. Ajma shumë është i dobishëm, është në fush, se sa si një drejtor ose ku ta di një menager. Do me dhonë nuk e ka venin atë. E lonë nisër, nuk kam nevoj unë për klub si drejtor. Klubi ka nevoj primjeje me në tjerë lytar. Na po folim për një sen që nuk është realitet. Folim për kushte, folim për tjera, po unë jam rritë në beton. Unë kushte si kam pas, unë s'kam pas dispozicion 24 orë salë. Kam pas një top të gumes edhe me që ato koshët e dim që shë kemi pas, për i bicikletave e kemi në ikin avo. Dhe me thonë, ma shumë që ta njerë që jënë tash prometin e për klubi ishën konë të pishëm tjenë në për palestrë me fmi, ose me ekipet para, se sa që jënë për postet e klubet. Oshtë edhe një moment, sepse jemi ka fundi i bisedës, është edhe një moment shumë interesant, një moment ku mëzë si të thush, po të thuse pa fjalë, ku komentet ishin të te për ta, por në anën tjetër, ku ndjeja një frikë shumë të madhe për shëndetin tonë, për një frikë të tilë, ndjev audienca e mbarë, ku do që e pat mundësin të apërcjelë, ndeshen me Sigal Prishtinën, e fundit e cilja kishe një njërëzim dhe qojmë atë se si jo përjetuat heret e ndërrua shikus këj moment. Sami Shaptau kam betur i lënduar, duhet t'i ofrohet ndihma, Samir Shaptau, reagimet nuk janë të mira, është lënduar duket, por duket se janë problemet e tjera. Ky është momenti kur bie Shaptau dhe tani reagimet nuk janë të mira, dhe të përfundojnë edhe këto 18 sekonda lojsa kanë betur. Shaptau përjepet ndima, përjepet edhe për kraja rrët 2500 shikuzë. Nësa po kuptoj nga këtu,
duke që ati për një qasti i ku gjuha, duke që ka pasur problem me gjuh Samir Shaptahu, por tani nga reagimet që po i sho, duke që gjithçka është në rregull dhe se ai mund të rikuperohet. Nëse nuk mund të vazhdoj të luaj për këto 18 sekonda, sigurisht atëherë do të jetë i aftë për ndeshjet e ardhshme. Ikona do të thoja e basketbollit të janë Samir Shaptahu. Nuk e di, është vendimi prera, po jo, ndoshta mund të ndryshoj këj vendim pas negociatave, pas bisedave që do të kesh edhe me kryesinë edhe me gjithë të tjerë. Unë të uroj shumë suksese, kam dëshirë që prapë të shonë e basketbolin e Kosovës, para se gjithashtu në pejë, sepse tani veç jeshtë ndruar në ikonë të basketbolit, jo vetëm pejanë, por edhe Kosovarë. Unë veç kam fjallë të falenderuse për gjithë Kosovarë që më kanë pritë një si me qenë djali aty në njerëzve. Për një me... Dëshoj që ta ndrosh vendimin. Dy momente shumë prekse, dy momente ku janë diametralisht e kundërta, sepse ajo që u pa aty ishesh me shumë fat që shpëtove. Për një njeri 34 vjeçar dhe ta ketë këtë përkushtim, kjo i ndodh atina. Nuk i ndodh çdo kujt, domethënë. Kjo përkushtimi, kjo zelë jut, kjo është puna, kjo dashuria ndaj basketbollit. Këtë që ne vetëdijshim se ke mundur të pësosh? Qatë moment jo. Qatë moment deri, ma vonë deri se jam këfil. Kam kuptu që më ka ndodhë për njëme. Unë e drejtë me thonë edhe mas ljojës, nuk e kam ditas ku jam, as tek jam. Unë e vetëm një fjallë te për të malë e kam për mikun tem në gjertë një shimen, që në qëto momente më nëzjeri ku. Shumë atina i kam borsh nështë edhe jetë në temë. Në arën tjetër, ajo përkraje fantastike e shikuzi, Samir Shaptahu. Nuk është hera parë që bërëritët, do me thonë në vazhdimësi është bërëritë, për sot ajo sigurisht kumbon edhe matutje në kokën të ndë. Kjo, mund të ndryshoj vendimin që të luash dheri në fundë, shiko sa insistu si jam. Nuk keni vetë ju, ashe keni, por është kretë, tash nuk është në pyte edhe qyteti i PS, por është në pyte edhe kretë Kosova. Dëshira jeme është te për e modhe. Veç nështë unë e di sa shtire kam më përshëndet me basketbol. Por, si të lashe dhe maherët, jonë është në tretë me thonë familja jeme para të si të gjithë. Familja jeme, thashë, dollet në Amerikë, atje jeton, do të jeton, por unë definitivisht nuk muj pa familjen. Nuk mund është tjep maksimumin t'jesh si më thonë me dy karika, edhe këto e latje me menë. Kështu që kam vendos të japë fund. Samir, unë të falenderoj, sigurisht, e di, jam i vetë dishim që ke me mungu jo vetëm transmitime, po përgjësirë basketbolet Kosovët ke për ti mungu, dhe të mbaj mendë që një prej lojtarve që ka dhonë shumë, një lojtarë që ne këmë dëshrojmë që dikush të zavendësoj, dhe të isha me shumë fatë nëse kom edhe unë karierët e tjilë që ta përcire dika dhe të arriti si këndëshe kom kontribu edhe unë në karierën e Samir Shaptahut. Ju e falimderit për gjitha që keni bërë për mu, po se që reshë për ty atë që kemi. Se pash kemi për fillimit, ju një qaj njëri që më spori ma keni lonë në detin tem, që jam sot edhe që është që ndije me lajam. Falimderit për gjitha të mira që mi keni bërë, falimderit kretë Kosovës, falimderit pej, falimderit deri në skaj. Unë bushëm emocionë dhe si shtatë profesori nderuar e sa të stabilitë, atëherë kur të kapljojnë emocionet nuk e shka të thuash. Edhe unë e përfundoj me kaqë, fajmë dhe shumë që ishë në studio, Samir Shaptahu, të e shumë suksese. Të nderuar shikus, vazhdojmë të utje emisionin 2-1.